Kërkesat të lishme dhe të zgjithshme janë quajtur nga tre zëvëndës ministrat i privatizimit, punus e emigracionit dhe i transporteve, kërkesat e grevizve të kantiri dhe të ardurës. Pas mjaft kërkesave të të ngujuarve për bisedime, dita e djeshme ka ullu në kantier palën qeveritare për diskutime në ditën e djetë grevës uriz dhe 23 ditve grevë pa afat. Një nga kërkesat më kryesore për qëtësim, me cilën ka rënd të edhe krejrët i qeveris për ta aplocuar dhe për të nëzjer nga greva punojësit, ishtë dorhi e kërkuar me shkrim e drejtorit të kantjerit Huta. Ndërsa pikat e tjera janë lënë për zgjidhje deri në këthim të pronari të palës polake me afat datën 28. Por lajmi i mirë që prit të ndodhë të sot në mëngjes me daljen e grevistve, pas i mbrëm drejtori huta me goj ka pohuar dorheqen e ti, nuk ndodhi pas i posot a i e këtë vendim. Punojësit ndodhen sërish në grevë, ndaj sot Komisioni Grevës vendosit të ndërpres zhdoloj takimi me Ministrin Bufi dhe Krye Ministrin Majko dhe kërkon shkarkimin e Ministrit Bufi pasi nuk është arritur as një zgjidhje.